Mevlani kërcënon Ledjanën, mund t'ua bëj fytyrën më të zezë se shpirtin. Mevlan Shaba ka reaguar te jetë I revoltuar në rrjete sociale. Në një status në Instagram, ai është shprehur se nuk do t'lejoj askënd që të përmendi emrin e tij në intervista për të ulur imazhin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe vlerat e tij me qëllim për të shfaqsuar veten. Ish konkurrenti shkruan se nuk do të lejojë që të hidhet balt mbi të dhe se nuk do të kursehet as për gjën më të vogël. S'do ke më pikë mëshire siç kanë patur deri më sot. Për disa njerëz që më tradhtuan, ka më shumë gjëra për këta njerëz sa mund t'ua bëj fytyrën më të zezë se sa shpirti që kanë. Shkruan ndër të tjera Mevlani. Duket se këtë deklaratë fort Mevlani e ka për Ledjanën. Ka folur për herë të parë për gjërat që kanë ndodhur mes saj dhe Mevlanit pasi ka dalë nga programi. Intervista e saj do të transmetohet sot, ku do të kuptojmë arsyet e vërteta të ndarjes së tyre. Thank you.